Edhe thot Fatimia e vesh i mirë, tha prit pak, e vesh i mirë, edhe janë xhiri për sam, e ka vesh do këmisha, pak ma zbukurume, kur e ka pa pejgamberi alayhisallatu selam, su ka pa sahabë ka thon, Allahumma inni uhibbu. Ka thon, o Allah, shumë e duaj. Shikova rahmeti ma. Ka thon, o Allah, shumë e duaj, fa uhibbu duaj ti o Allah. O ahbib men yuhibbu, dhe duaj atë çka e do. E lutsh për Allahun që Allahu të na bëjë dashur Hasan dhe Husajnin në zemrat tona. Dhe zërë nuk o kur gjami thonë nipit tanë, o nip duhe. Njani thotë, jëse lasdroa. Po ty e ke knasht këtë dunjanë, po lasdroje nipin tanë pak. Ako, lasdroje dikanë, djalin e dim që a ke po me djalin, po me nipin. Ata është, historia vazhdanë, apo, arroganca vazhdanë. Shikome mësëm ka thonë, o Allah shumë e duhe. Duhe edhe ti Allah, dhe duhe edhe atë, shka ma do mu e nipin temë. Apo, thotë, Ebu Urejra dhe e murë dhe e qafë, qafë aj, qafë ki. Apo, kjo vëzër është dashnia Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E ku jena na që e në rrit. Apo, njani thot, unë e babën tem dorën ja prejki veç për Bajram. Shumë e kibile. Apo, shumë e kije. Se, a di pse, sepse i kur s'ka ofru dashni, kur s'ka qaf. U qështë dohën, njani thot, vim, shpesh dhe pyti me vim vëzër. Djali jem, elhamdullahu gjo, po falet, po munohet. Apo, heqbe su më respekton, heqbe su më qaf. Shko, ne e dim se çka duhet prindit me ofruar. Por nuk shkon me Zot. Ai ke ofruar ti. Çfarë ke ofruar? Apo madje shohim shpesh herë prej prindve fatkeqësisht. Apo i lutem Allahun që Allahu t'i udhëzojë ti zbuzë emrat e tyre. I doket gabim kur djali e lakmon djalin e vet. Hajde mak, vazhdo ma traditën. Jasht evladi, çysh jasht. Kim xhami ka i? Xhami o Zot. Xhami e Abu Bekri, Omeri, burra. Burrat, çati kanë dal burrat më të mëdhet historisë. Sallallahu alaihi wasallam.